rri formatimin. Bashkë, mbetemi pak këtu, por përpara se kësaj unë dua të bëj vetëm një shpjegim, pasi në fillim bëra një konstatim, jo për të treguar që Partia Socialiste është më e dobët dhe ju jeni, le të themi, më agresiv. Kjo nuk ka lidhje fare. Se si kanë qenë seancat dhe si jo. Thjesht për vetë faktin që konsiderohet vend ngjarje dhe protagonist, le të themi, pjesë e asaj që ka ndodhur sot ishte edhe policia. Ky është një shpjegim që doja ta bëja unë. Tani, vetëm më shpjegoni diçka. 8 kërkesa, 8 komisione hetimore. Me pak fjalë, sepse duat ja kaloj më pas direkt fjalën dhe zotit Nesturi. Cili është pretendimi i Partisë Socialiste? Pse nuk pranohen? Vetëm shkurtimisht ju lutem. Pyetje me shumë vend. Pyetje me shumë vend. Për të kuptuar ata që na ndjekin që ndoshta nuk e din pse nuk i pranon Partia Socialiste këto komisione. Më lejoni që të bëj shpjegimin e duhur. Argumentat e Partisë Socialiste nuk ka asnjë argument. Thjesht ne nuk jemi dakord. Dhe më lejeni tani të shpjegoj tjetrën, që ngritja e një komisioni hetimor parlamentar, nëse firmosin numri i caktuar i deputetëve dhe kanë firmosur 40 deputetë Partisë Demokratike, dy herë më shumë nga numri që duhet për të firmosur, nuk është në të drejtën e majorancës dhe të askujt për as për ta hedhur në votë, për ta rrëzuar me votë dhe as për ta diskutuar, por e ka detyrim ligjor ta pranojë ngritjen e komisionit hetimor parlamentar, të caktojë deputetët e vet që do të jenë anëtarë të komisionit parlamentar. Kryhet hetimi parlamentar dhe është në dorën e tyre në fund të këtij hetimi të komisionit parlamentar që të dalin me një raport të veçantë, mos të bien dakord me opozitën dhe të tjera ti rrëzojnë të gjitha pretendimet. Pra, sipas Partisë Socialiste nuk ka asnjë argument bindës, asnjë argument ligjor që absolutisht jo. Ne nuk e shikojmë të arsyeshme ngritjen e komisionit hetimor parlamentar. Dhe çfarë? Ngritja e komisionit hetimor parlamentar, çfarë kërkon Partia Demokratike? Komision hetimor parlamentar për sistemin TIMSS kur kanë dalë të gjitha të dhënat. Komision hetimor parlamentar për koncesionet e sterilizimit ku është një akt korruptiv. Komision hetimor parlamentar për çartrat e Ramës kur janë miliona euro që janë përdorur dhe nuk jepet llogari. Okay. Komision hetimor parlamentar për për gjithë korrupsionin e AZBR-s ku është nën hetim nga zyra e antikorrupsionit të Bashkimit Evropian dhe sot që flasim për fondet e Bashkimit Evropian për bujqësinë që kanë pak një tjetërsim të adresimit të tyre, të konsumimit të tyre, pra është e dukshme tashmë dhe nuk e mohojnë dot. Pra, këto kërkesa janë disa. Dakor, këto kërkesa që janë në interes qytetarëve, si ka mundësi që mos të pranojnë ngritjen e komisionit të hetimor parlamentar? Kush janë ata që mund ta refuzojnë? Pra, duke parë në këtë këndvështrim, çfarë duhet bëjë opozita? Çfarë duhet bëjnë deputetët e Partisë Demokratike? Dy rrugë kemi. Rrugën e parë që kërkojnë majoranca që ne ta bëjmë, të largohemi nga parlamenti përsërisi në 2019 dhe t'ua lëmë parlamentin atyre me kërparatën që e kanë bërë gati tashmë, që në 2019 e kishin e përgatitur gjatë kohës. Dhe rruga e dytë është të qëndrojmë brenda në parlament, të luftojmë aty me këmbgulje, me në vazhdimësi, pa u tërhequr me çdo lloj mjeti, mënyre dhe forme që përmban demokracia brenda ligjeve për të rezistuar dhe të çuar zërin e qytetarëve. Shumë e thjeshtë. Komisionet hetimore dhe këto janë dy rrugët që ka sot sipas jush opozita. Ose të largohet, të lër mandatet, ose të qëndroj aty dhe të luftojnë parlament. E para nuk diskutohet. Tani do t'ja lë pak, do t'ja pak fjalë. Po, patjetër, e rruga e parë nuk diskutohet, është rruga që dëshiron majoranca, rruga e dytë është e vetmja dhe ne do të qëndrojmë se kjo është rruga që na imponojnë qytetarët. Okej.